Ndërsa jashtë oborrit të parlamentit, studentët i Meksis protestonin, brenda sallës së kuvendit nuk u shmang diskutimi për projekt ligjin që i ngriti ata në revolt. Që në nisjet e seancës, me votën vetëm të sëmajtës, 64 pro dhe 24 kundër, u vendos kalimi me procedur të shpejtuar i projekt ligjit që obligon studentët i Meksis që fillojnë këtë vit të punojnë për 5 vite në Shqipëri pas diplomimit. Deputeti e Partisë Demokratike Ina Zhupa i është kundërpërgjigjur kreu të grupit parlamentar të PS Taulan Balla, ku tha se projekt ligj për studentët e mjekësisë do ta çojë në gjykatën kushtetuese, sepse sipas saj shkelet kushtetuta. Nëse ju me të vërtetë do ta miratoni me 20 korrik, t'jeni të sigurt që me 20 shtator do t'ja orrëzoj gjykata kushtetuese ku do ta çojmë ne. Sepse shkel kushtetutën. Kushtetuta thot në nenën 49, lexoj të gjitha nenet e kushtetutës, thot se cili po, kanë fituar e do fitoj dhe beteje në Butrintit. Se cili ka të drejt të fitoj me mjetet e jetesës së ti në një pun të lishme, të zjedhur dhe të pranuar nga veta i. A i është i lirë të zjedh profesionin, vëndin e punës dhe sistemin e vetë të kualifikimit profesional. Pra njerëzit janë të lirë, Zoti Balla, që nga viti 1991, qofse nuk e keni kuptuar, të zgjedhin vetë punën, profesionin e tyre dhe nuk i detyroni dot ju. Sipas Zhupës, e vetmja gjë që do të sjellë ky projekt ligj është largimi i studentëve pas mbarimit të arsimit të mesëm për studime jashtë shtetit, si dhe shtimi i numrit të tyre në universitete private. Kjo politikë është shumë e mirë, qofse doni të arrini që njerëzit ikin para edhe se të studiojnë në Shqipëri. Që studentët më të mirë të aplikojnë direkt për jashtë shtetit dhe as mos të qëndrojnë me një shans për të edukuar dhe për të qëndruar më tej në Shqipëri. Në fund të fjalës së saj, deputeta demokrate tha se asnjë nga këta studentë nuk dëshiron të largohet nga familja, por janë politikat qeveritare që po e shkaktojnë këtë gjë. Nuk besoj se ka shqiptar, ka student, ka çdo individ që doi të ikë nga vendi i vet, që doi të ndahet nga familja, që doi të lërë prindrit këtu, që do të mos i shërbej me profesionin e tij të nderuar të mjekut, prindit, xhaxhait, hallës, familjarëve të vet. Por ikën, jo sepse nuk i do këto dhe doja tregoni ju se si të jetë atë detar, por ikën sepse e ka të pamundur të jetojë me dinjitet, po ikën sepse duke paguar atje më mirë, mund të jetojnë më mirë dhe prindrit këtu. Mund të blenë ato ilaçe që ju nuk i fusni në listën e rimbursimeve.